Lavanderia dhe guzhina të merr. Na. Por ku është Ina herë, se kam pa fare në shtëpi. 25% kena pas te ajo kompani 84. Pse vendose për atë? Pra ne nuk del llogaria për ty, ke thjesht thuj, gabova në strategji edhe shnet. Jo se duhet me e pranu që po të them unë, me po menoje vetë ti. O Gerti, po, unë e kam fol tani me Tanin dhe kam fol, i kam thënë, kjo është një situatë, kur unë fola me Kristin, e kam des, o vllai madh, i thash Kristit, ti i thash, unë e mbylla një rreth, edhe ti thash do me hap një rreth duke më treguar Qa rrethit mi motër kishe me të të hapun? Thjesht atë të sfidës. Po qa sfidët mi motër të sfidë ishte edhe tani? Gerti, doja pra, doja unë me e bo këtë Po pra, doja me shku të lojtari që supozohet është lojtari më lider, më i fort, jo, që të lesh një shije të mirë. Po ai sa di për ne, e madje është edhe tall me ty. Nuk më intereson fare. Po e kuptoj mos të intereson, po them si duket analiza. Analiza është që unë e Tani tani kena punë këtu me Kristin e Mirin, okej? Po lëna më e Kristi Miri ty duhet keni punë edhe me pas kujdes Bërkenin, duhet me pas pes edhe Selinin, a kupton? Po qa thu, normal, të gjitha. Po pra, po ti duhet me kap me gjana aty ku duhet me kap. Dhe ti Mirin e ke me Tanin aty ball për ball, pastaj Kristin, Kristi sulmojni Kristin, mos mroni vetëm veten ju. Absolutisht. Edhe i ti i thu, oj ti zotëri. Ta themi diçka shumë pastër. Po. Kur një person si gazetar, si Gerti të pyet për orientimin seksual tan dhe ti si tregon, a mendon ti se del dobët te publiku, a kupton? Këto janë gjana që duhet me fillu spicat.